Rekordi i tmerrshëm i përfaqësueses evropiane në kualifikueset për Kupën e Botës. Kualifikimet evropiane për Kupën e Botës 2026 kanë përfunduar dhe një kombëtare u veçua, por për arsye të gabuar. Për Liechtensteinin 8 ndeshje sollën 8 humbje, 0 gola të shënuar dhe 31 të pësuar. Rezultate shumë të dobta. Ndryshe nga ta, edhe skuadrat e zakonshme të fundit si Gibraltari dhe San Marino arritën të shënojnë, përkatësisht 3 dhe 2 gola, kurse Liechtensteini nuk shënoi asnjë. Kjo është hera e 7 në histori që një kombëtare evropiane e mbyll një cikël kualifikues pa fitore dhe pa gola. Madje këtë herë Liechtensteini doli më keq edhe se San Marino, ekipi me renditjen më të ulët në Evropë, i cili arriti të shënoj 2 gola kundër Rumanisë. Liechtensteini është i vetmi antar i UEFA-s pa një ligë të vet kombëtare. Klubet e tyre luajnë në Zvicër. Aktualisht, pas Liechtensteinit, në fundin e renditjes së FIFA-s gjenden vetëm Bahamas, ishujt e vergjër të SBA-ve, ishujt e vergjër britanik, Anguilla dhe San Marino.